Për që ata Po, unë. ti për shembull, pi që e artë, tash këto kohë të fundit, kom pa në për shumë intervista ke marrë pjesë, edhe që ja shprehja jote, Po, o do Ka të mu kallzu ignorante, o budall, o na i sen për mu bu viral, edhe pse. E, që ja shprehja jote, vetë tha dhe vetë ki pa që bavaki, një saat ki jap intervist, a vesh një fjallë e ki folë kështu, pa menu nashta, ose edhe ki menu ki dash me thonë, që ato ta Qaja marrin s'm ka ta bojnë pëlqy, vetë. Po. Mas në, po të shkon krejt koha, ose krejt java, ose krejt muji tu arsitu vetën që ki dash me thonë. Çka ke puna boglës? O, me bagël, a din kur po foli për bagël, ose kur pi një njerëz për bagël, që pjanisin me fol për punën e erës, po thom u bo si politik edhe fe, që kjo, një erë që e kom thonë, unë e baglën se kom përmen. Unë e kom përmen, baglën e kam përmen ajo qika për ballë meje që është prej fshatit edhe e din që se kom përmen, se nuk kanë shprehje tem bagla, po jashtë qitja e lopës. Nuk kom dash mi përqesh as kafsht, as fshatart. Unë thjesht më pengon që nuk i trajtojnë kafsht aq mirë, po veç i shfrytëzojnë. Do me thonë, ti thonë. ku ke.